Kemi një bazë fajrore të Kurçovës në një bazë taktike të NATO-s. Kjo ndihmon jo vetëm pjesën ushtarake të Shqipërisë, por edhe për Ballkanin Perëndimor, e cila jep një siguri shtesë. Në rrëse që unë jam krenar që Kurçova të bëdhë një bazë e mirë dhe të jetë bazë kryesore për NATO-n dhe për Gjibalkanin.